A ju besohet dot që ky është barku im super i sheshtë pas gjithë abuzimeve të dhjetorit, pas një ditë palestër me shumë regjim ushqimor dhe detox? Kush më njeh mua prej minimalisht 5 muajsh, e di shumë mirë që unë kam filluar të përdor rregullisht lëngje detox. Sa herë që unë kam nevojë të heq ca kile ose më e rëndësishmja sa herë që dua që barku im të duket kështu, rrafsh. Dhe mbi të gjitha ky nuk është një bark mëngjesi, është ora literalisht 1:08 e drekës, që do thotë që unë jam zgjuar në mëngjes, kam konsumuar lëngun detox, kam ngrënë mëngjes, do konsumoj prapë lëngun detox tani dhe do ha drekë. Për gjitha ju që pyesni, a funksionon vërtet? Unë të sugjeroj që ta provosh minimalisht 5 deri në 7 ditë, si dhe mos prit që mrekullia të ndodhi, por duhet që gjatë kohës që ti konsumon lëngje detox, të kesh dhe një regjim të rregullt dhe të shëndetshëm ushqimor dhe do ta shikosh që në kalimin e ditëve, përveç se do kesh atë ndjesinë e çfryrjes dhe të ndihesh më e lehtë, Do shikosh gjithashtu që je duke humbur peshë. Unë jam shumë kureshtare të di se sa kile ju mendoni që unë kam humbur gjatë muajit janar pas maratonës së kadaifit, bakllavas dhe gjelit të detit. Kështu që shkruani këtu poshtë duke parë ndryshimin në video dhe unë do t'i kthej përgjigje komentit që e ka gjetur saktë.